Profesor, deklaratën para ndeshjes deklaru që do vinë Durrës me një qëndrim për fitoren. Fitoren nuk dolët asë me një pikë, por që fa nuk funksionoj sot? E para, në kam deklaru dhe vazhdoj deklaruj, edhe në karakterin tim kam thonë, ndo si sportist, por edhe si trenjer, ku do që shkoj, shkoj për të fitu. Dhe kjo duhet jeti mentalitet i çdo personit i cili hinë fushën e lojës, por edhe trenjerëve. E dyta punës, mund besoj se është mase normale që shkoj me fitu në çdo fushë, sepse në fund fundit përfaqësoj vllaznin e Shkodrës, dhe jo ndoshta në ekip rëndom të cilët kur kanë ata mentalitet për fitu pse mos ketë vllaznia. Në këtë aspekt, besoj se edhe mundësit ishin edhe po ato sot në fushën e lojës. Gjatë për një fillim jo të mirë, 20 minutë, nëse mund ta them kështu, për gjumje ndoshta tulatje e ekipit, ku gabu me shumë në pase dhe se rezultati kësaj kundështari në majtën e gjithë fushën tonë, pasi nuk po arrishim delshim me pas. Në këto kushte një pak kujdesi e vogël, vetëm mundësi që ju dhëtë e utë për 90 minutë që njështë ajo mundësi dhe ajo me përmërit sa i realizoj. Nësa pjesë tjetër lësë për mendimin të më gjithë mund flasë dhe një lëjti ma mirë të pa të leja mundësi të saja. Vlen përmendën edhe rastet e pjesë parë ku përmerit edhe portieri i Durrësit, por edhe shtyllë se poshtë durrësake nuk u dha mundësi vllaznisë për çënu. Gjithsesi, në përgjithësi, mund të them se jam i kënaqur me lojën e djemve, por ajo çka duhet më fort janë pikësat. Në fakt pjesën e dytë nuk është se pat edhe shumë raste, ishte një rast i fundit në minutën 70 që u irrituat, pastaj duk loja me vakt, ishte problemi te sulmi apo te mesfusha që nuk e funizonte si duhet sulmin. Jo, në mendoj që ekipi krijoi mundësi, krijoi raste, krijoi volum, pat më shumë presi territoriale, vuni vështirësi kundërshtari, ndoshta në rast pas, si thotë ju, si ishte pjesë por nuk kishim, por e presinë kishim, dëshirën e kishim për të shkuar te goli, por edhe për merit kundërshtarit, por njëkohësisht ndoshta edhe tensioni, dëshira për të shkuar, për të shënuar. Normalisht kjo është një ekip i ri me djemë të ri që duhet të jenë më të qetë para portit dhe të bëjnë zgjidhjen më të thjeshtë dhe më të mirë të mujtëm në momente të caktuara. Ndoshta këta ishin problemet të cilët nuk na dhanë mundësi për çënuesat. Nuk mund të flasim për mbietesë, por duke parë tabelën e klasifikimit është një pyetje normale. Bylis e ka arritur një fitore të thellë, ju shqetëson ky fakt? Nuk u shqetëson as pak. Natyrshëm është për të folur për mbietesë. Dhe kjo është kryfjala e kësaj e momentit. Dhe normalisht që objektivi vetëm në kam theksu që momenti që kam marrë tek vllaznia është që për të mjetu. Dhe jam i bindur që kjo ekip, kjo vllazni, këto djem në fund të busqeshin. Po normalisht sot jam i gëzuar për fitoren sepse skuadra ka qenë në presion gjatë gjithë javës për shkak të humbjes që patëm, jo se ishte një tragedi, sepse në mundi flamurtari dhe flamurtari e tregoj edhe dje se sa vlen, pra në mundi flamurtari, por njësër nga objektivat që ne kemi nëzirë gjatë rrugës, objektivat tjera të ndryshuara, mendoj që skuadra ishe pak në presion, edhe jam i knaqë për tre pikët, por edhe skuadra rifituam, pra tre pikë, por rifituam dhe qëtësinë. Sot patë disa raste, të paktën edhe në sulm lojtarë dolën shumë, por shpërdoruan është mungesë qetësie ke sulmi, çfarë ishte për ta mbyllur ndeshjen më herët? Jo, un mund të them vetëm kaq që skuadra filloi shumë mirë lojën, në 20-30 minutat e para ne ishim më superior se sa kundërshtari, pastaj gjatë minutave pas shënimit të golit, mendoj që ne luam terren, përfitoi kundërshtari dhe në momentet e veçanta do na rrezikoi, por ne mund të kishim dyfishuar rezultatin, por po të ishim pak më të qetë, pra ishte kjo, ishte trysnia, ishte rezultati, ishim pak më të qetë në momentet e veçanta dhe në situata lojën favorin tonë, mendoj që mund ta kishim dyfishuar, por edhe mund të ishim barazuar, kështu ka futbolli. Tani keni më tepër alternativa edhe në mesfushë edhe në sulm. Kjo është një plus për Teutën? Po patjetër, çdo trajner duhet të ketë shumë alternativa në fushë edhe në bankin, sepse nisur nga kjo, mendoj që pastaj trajneri paguhet për zgjedh më të mirët, sepse jo të gjithë janë në kondicionin e duhur në momentet e veçanta pra. Kështu që nisur nga kjo, ne kemi përveç se kemi alternativa tash në sulm, kemi alternativa të tjera edhe mes fushë, sepse edhe lojtarët tjerë që janë rritur gjatë kësaj kohe, sepse po Teuta është një skuadër që të gjithë lojtarët kanë marrë minuta. Kjo është shumë e rëndësishme. Sa i përket objektivit, tash është pjesëmarrja në Kupat e Europës.
Kuksi ka humbur sot ndërsa Tirana ka fituar. Si e shikoni këtë rivalitet? Besoni që në fund do jeni pjesë e Europës? Unë mendoj që do ketë luftë deri në fund, janë dy skuadra që për mua janë të denja për të bashkë me ne, për të pretenduar. Ka shumë ndeshje, ka shumë pikë në lojë. Rëndësishme është që ne ndeshjet i marrim një nga një, ndeshjet në çdo ndeshje futim të marrim gjithçka për gjithçka, por të futet marrim gjithçka për gjithçka, por kështu futbolli ka tre rezultate brenda.